tregohet për Hasanin e birin e Aliut, e birin e Ebu Talibit, familje gjymerte. Edhe ai duke kalu pra një njerit e niti të bo dua edhe ke Allahum më rzukni 10 alaf e dirhem. O Allah, mjep 10.000 dirhem se kam nevoj. Sikur se zët me niti ka të thonë, o Allah, jep mi 10.000 euro. Një rinzor, hal, telash, bështir. Edhe bon dua, ja Rab, mi mësorët mi euro të dalë pi krize. Hasan ibn Aliu radiallahu dëgjej. Edhe shkoj edhe u këthi, ja dha 10 dirhem edhe eci. Veçën dhe gjej, dhe thotë, pse? Se ishte njeri me dignitet lartë, pozit lartë, do të nuk e bëke logari punt e vogla, edhe kur e shef se është nëzër, e të regonë më njëherë kontributin e ti. Të shembul i bujaris, të regonë për këtë njeri, erdhë një gruja dhe lipi prej ti ndim. Edhe ky i dha shumë pasoni, shumë, sa s'kishte nevoj ajo. E i thanë, ajo ti nuk njef që i shumë bujarë, pëse ti për jep shumë? Jep i pak, sa mjafto është i më ula prej situatës. Edhe ajo të ta knaqkat, edhe pak mi pasdon të ta knaqkat. Shikoni që ka tha, tha nëse atë lypsen e knaq e pak ta, mu së më knaq e dhenë mja pak. Se unë, në efsin tem e kam të madhë, dhe një ditit e kam të lartë, unë e knaqna vetë shumë këmë i kur japë. Kësi shemë bëjësat mi lipë me qiri se një gjenë. Tha e knashtet me pak, për tha unë s'knashtna me pak. Tha unë jam su me dhonë shumë. Edhe kjo është tërbija jeme, kjo është edukata jeme, kjo është niveli i kulturës teme. Një ditë për ditëve njëjtin, Abdullahin e birin e Gjaferit, e birin e Ebu Talibit, duke i bëndeve, vjen një lyps edhe lipi ti. Si këtë i mdeve zbret edhe 4.000 dirhem ja jep. Ja jep këtë rakë që i ka me veti. Mes tyre dhe shpatën e Aliut radiallahu. Që është dhe më thonë kujtim shumë i madhë. Ja jep shpatën e Aliut radiallahu. Dhe përse lipi këtë qka patja dha për momentin. Unë e kure lezova shtash në veti. Po mirëve, që shki vazhdimisht të dhonë edhe pasoni me pas. Qka patja dha? Porzit dhe më thonë sa slipi i dha. Edhe neve që na i kemi lidh mendjet edhe zemat me dynjon, kështu na shkon mendja. Pikaj. Pikapi Allahu sa më shumë që jep Allahu edhe më shumë jep. Kjo është e vërtet. Kush nuk beson le ta provon. Kush nuk beson le ta provon. Sa më shumë që jep për Allahun Xhelal edhe më shumë tep Allahu Subhanehu ve Teala. Ama ti se ke provu, se ti një dinar se ke dhonë për Allah. Se ke provu, andaj e ke vështirë me besu. Provoje. Provoje. Mos besosh, provoje. Bënë sigurisht për Allahun Xhelal, do të shohësh se ajo që ka treguar Allahu në Kur'an dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në lidhje me sadakan, ajo është e vërtetë se si t'japsh, Allahu ka me dhonë shumë fish.